Yo Edi. Ke mbyll syt. Po ne po shojmë. Artisti i madh që po pikturon shkatërrimin. Po kjo tokë nuk o piktur. O gjak e vuajtje. Dëgjoje zërin e rrugës, jo! Ti ulesh në samit e bën si djalë modern, po mbrapa shpinës son Shqipërinë e bën pazan tavern. Me projekte private, me PPP vjedhje, i ke lën shqiptar pa buk, me përskaje e vuajtje. Belinda me shok, e gjithë banda jote në pranga. Ti thua s'di gjë, po ti je mbreti me prapa skena të rënda. Çdo tender o i kapur, çdo lek shkon te klani. Nuk jemi Shqipëri e popullit, po Shqipëri e oligarkut dhe sultanit. Albania is not for sale. Mbaje men këtë fjallë, nuk e shet dot Sazanin, o kryeministër i marr. Albania is not for sale. Populli po qohet për çdo teatr që prishet, sot llogaria kërkohet. Nuk jemi biznesi yt, nuk jemi lodra jote. Kjo toka shqiponjave, jo e parave të pista e drogës. Jo e parave të pista e drogës. Nata ra mbi Tiran, kur e prishet atë teatr. Me rus paj me dhuna goditet në zemër e në hatër. Tani do me shit Sazanit, ja falesh kushnerit e Trumpit. Për një vil, për një luks, për fytyrën e një klipi e sharmit. Po laguna e Nartës nuk o biznesi yt me letra. Ke shkatërru natyrën, ke shkatërru traditat e vjetra. Tërsa rinia ikën me gomone për mes detit, ti bën ekspozita në përbot si artist i shtetit. Gazetar ti quan kazan, kur të nxjerrin të vërtetën. Se ke frik nga drejtësia, ke frik se hum pushteti dhe jetën. As një vot nuk o e pastër, çdo gjë blihet me tha. Se ke bërë këtë vend si burku, askush s'guxon me bë për tas. Po drita po ndizën, flamingo po fluturon mbi ty. Nuk kam fasad, e vërteta të sheh drejt në sy. Albania is not for sale. Mbaje men këtë fjallë, nuk e shet dot Sazanin, o kryeministër i marr. Albania is not for sale. Populli po qohet tek çdo teatr që prishet, sot llogaria kërkohet. Nuk jemi biznesi yt, nuk jemi lodra jote. Kjo toka shqiponjave, jo e parave të pista e drogës. Jo e parave të pista e drogës. Albania is not for sale. Mbaje men këtë fjallë, nuk e shet dot Sazanin, o kryeministër i marr. Albania is not for sale. Populli po qohet, për populli po qohet për çdo teatr që prishet, sot llogaria kërkohet. Art Basel nuk të shpëton këtu. E di gjitha i boj që ke në duar. Nuk e fshet dot korupcionin. Shqipëria nuk është në shqitje. Jo këtë herë.